Ju përshëndes, të dashur miq, këtu nga qyteti i Bilishtit. Vim sot te restorant Fati për të surprizuar Sabianin me rastin e 20 vjetorit të tij. Këtu na dërgojnë prindrit për ta surprizuar. Shkojmë ta surprizojmë. Përshëndetje, si po kaloni? Sa bukur ai që e ka ditëlindjen, afrohet. Në që si kalon? Me shëndet? Edhe 100 vite gëzofsh. E pe këtu 20 vjetor edhe jam unë. Sa bukur. Jeni në përgatitje të një sebepi, le ta themi. Dhe ne po shfrytëzojmë kohën për të të zhvilluar një surprizë. Sabian, kush mendon se na ka dërguar ne? Po, mama e Elës. Familja, thua. Po. Patjetër, mami dhe babi janë bërë bashkë për të sjellë urime nëpërmjet nesh. Është vërtet një ditëlindje e veçantë. Le të themi dy dekada, 20 vjetar. Një moshë mjaft e bukur. Si fillim, një mbush duart për ty që të liroj duart, një buqetë enkas për këtë 20 vjetor, ta gëzosh këtë ditëlindje. Një shishe verë, ta pini gëzuar, mbase me stafin në përfundim të punës. Mami, babi, të shohin si yll, me emrin Sabian, po ashtu dhe numri yt 20 i ditëlindjes tënde, edhe 100 vite gëzofsh. Si do ta lexonim neve, pa ardhur mami, hajde e dashur, edhe 100 vite gëzon djali juaj. Faleminderit. Unë po bëj leximin, pastaj të vjen përqafimi i mamit. Për djalin tonë të dashur Sabian, gëzuar 20 vjetorin e lindjes. Sot mbush 20 vjeç dhe zemrat tona janë plot krenari dhe mirënjohje që të kemi në jetën tonë. Je gëzimi më i madh, forca dhe bekimi ynë më i çmuar. Të urojmë shëndet të plotë, lumturi pa fund, suksese në çdo hap dhe që çdo ëndërr e jotja të bëhet realitet. Mos e humb kurrë zemrën e mirë, buzëqeshjen dhe besimin tek vetja. Ne do të jemi gjithmonë pranë teje, duke të mbështetur e duke të dashur pa kushte. Urime 20 vjetorin, të duam pa fund, me shumë dashuri, mami dhe babi. E cila të jep përqafimin në këto momente. Bravo, Dani. Faleminderit për duartrokitjet. Faleminderit edhe juve. A dhe në qimë në bërë. Qitë, qitë, hajde. Nasë më inshallah. Kemi dhe diçka tjetër për të ngelur një kujtim i bukur. Çupka, Sabian. Ato i ke motra. Janë mbeskat e tua. I ke shme. I me dia të pëlqej. Edhe është me shkabonjën e flamurit tonë, ta gëzosh. Mirë, Flori është. Po, shikona, o, Flori, po, se ai djalë Flori është. Flori e kaluar Flori. Deri sa është vetë Flori, pa tjetër që do të jetë Flori. E unë ja kam... Ta vend, ta vendos. E unë ja kam Hajde, le t'ja vendos. të mirin këtu, këtë e kam të mirin. Ah, është e kemi djalën të mirë. Na pasojmë më vonë pas. Mirë, mirë. Po i takon 20 vjetorin? Avas, avas. Mosha më e bukur. E, mosha e bukur. Vërtet. Dhe që të mendosh që punon dhe kontribon në këtë moshë, është vërtet djalë artist. Që ta mbaj unë këtu, do të thotë që është artist. Është i punës. Ah, Tamam, tamam si i gjithë lokali këtu. Bëhemi të gjithë bashkë për t'i kënduar këngën e ditëlindjes. Shumë urime për ty, shumë urime për ty, fillim të 20 të vitit. Unë, Edhe ishin e, unë e di çfarë mendoj. Faleminderit e dashur, Dëgjoj. zgjodhe mua, sjell këto të bukura. Ju falenderoj të gjithëve që më dëgjuat. Unë e di çfarë mendoj, të kemi sa më shumë dasmë. Dhe një fat të mirë. Një shoqë të mirë të kemi. Një fat të mirë të uroj. Jetë dhe shëndet. Faleminderit të gjithë që më dëgjuat. Dhe Gjithë të mirat paçi. Po kisë ndosh. Bima të mira, të.